Eni Mirsaerdhe. Dosja e Krujës po zgjerohet tashmë duke përfshirë edhe Bugjet. Kjo tregon se nuk ka qenë raste sporadike ato që ka ndodhur deri më tani në gjykatën e Krujës? Shiko Bruna, unë besoj që ajo çfarë ndodhte vitet e fundit në gjykatën e Krujës është problemi fundor i një skeme tepër të zjeruar për të arritur deri në lirimin e disa personazheve të njohur të botës krimit. Sigurisht që një i dënuar që shkonte në gjykatën e Krujës, ai duhet vuante dënimin në jurisdiksionin e kësaj gjykate. Pra duhet vuante dënimin në burgun e Fush Krujës, ku kërkesat e dënuarve të këtij burgu merren në shërtim nga gjykata e Krujës. Dhe sigurisht, spak me të drejtë ka nisur një verifikim të gjithë praktikës që janë ndjekur nga drejtoria e përgjithshme e burgjeve lidhur me transferimet nga burgje të tjera të vendit. Vitet e fundit, sipas të dhënave, kërkesat e personave të dënuar që vuajnë dënimin në burgje të tjera të vendit, si në Peqin, në Drenov, pra burgje të tjera të sigurisë lartë, janë shtuar gjithmonë më shumë për të shkuar dhe për të vuajtur dënimin në burgun e Fush Krujës. Sigurisht, ligji ka disa kritere që të dënuarit duhet të vuajnë dënimin pranë vetë banimit të tyre e tjerë me radhë, por ka padur edhe raste ku të dënuar të cilët nuk kanë lidhje me, po themi, me Fush Krujën, kanë shkuar dhe kanë vuajtur dënimin aty dhe më pas kanë ndjekur këtë procedurë për dalë para gjykatës Krujës. Kështu që pak duhet të shtrihet timet edhe tek shërbimi i provës, që është një institucion që bën raporte pozitive për të dënuarit, ndërkohë që janë të dënuar për vepra të rënda penale dhe kanë sjellje shumë të mirë në burg. Kjo bie ndesh me njëra tjetrën. Flasim edhe për një tjetër çështje, po aq të bujshme, arrestimi i mjekut Edvin Prifti, me sa duket çdo ditë më tepër po dalin të tjera denoncime ndaj mjekut kardiokirurg. Ka denoncime nga qytetar, por edhe nëpërmjet rrjeteve sociale shumë reagime kundër tij. Pro dhe kundër tij sigurisht. Mos ndoshta prokuroria do të kërkojë dhe qytetar të tjerë si dëshmitar, të cilët kanë paguar para? Sigurisht, Bruno, unë mendoj që prokurorisi duan provat forta për ta vënë para përgjegjësisë mjekun. Deri sot kemi një bisedë mes dy personave të cilët diskutojnë për një shumë parash. Mjeku në fakt e ka realizuar operacionin e të ëmës së sekretares së gjykatës së Krujës. Kjo është një fakt i vërtetuar edhe me pamje filmike nga ana e spakut, por sigurisht duhet të ketë provat e tjera. Dhe duke parë edhe denoncimet e qytetarëve të shumë si në rrjetet sociale apo edhe nëpërmjet një denoncimi tjetër që e ka referuar Qendra Spitalore Universitare në Tereza, spak duhet të ketë persona konkret që dalin me emër dhe figurë dhe të ballafaqohen edhe pse jo me mjekun, nëse ai ka marrë apo jo rrëshfet kundrejt dhënies së shërbimit të rast operacionet zemrës. Të falenderoj shumë.